Shikues të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në magazinën informative 55 minuta. Sektori privat në Kosovë, i konsideruar si promotor i zhvillimit ekonomik dhe mundësisë për krijimin e vendeve të reja të punës, nuk po arrin të ndjek trendin e rritjes së pagave siç po ndodh në sektorin publik, kështu të paktën vlerësojnë përfaqësues të shoqatave ekonomike dhe përfaqësues të punëtorëve. Ndryshe nga sektori privat, për punëtorët në sektorin publik në vazhdimsi ka pasur rritje të pagave. Ndërsa në sektorin publik në vitin 2012 paga neto mesatare ka qenë 384 euro, sipas të dhënave të fundit, paga mesatare ka arritur në shumën prej rreth 500 euro. Ndërsa në sektorin privat në vitin 2012 paga neto mesatare ishte 333 euro dhe që nga atëherë kjo pagesë është rritur për 15 euro ose 384 euro në muaj. Numri të punësuarve në Kosovë sipas të dhënave zyrtare është mbi 350.000. Nga ky numër në sektorin publik janë të punësuar rreth 85.000, kurse rreth 250.000 qytetarë të tjerë llogaritet që punojnë në sektorin privat. Për këtë temë sonte do të flasim me kryetarin e sindikatës së sektorit privat të Kosovës, zotin Yusuf Azemi. Zoti Azemi, mirë se erdhët. Mirë se gjemi. Dëgjuam disa prej dhënave të cilat e kemi paraqitur dhe që i prezentuam kuadër të kësaj rezumeje, por po e fillojmë tash me një informacion që Sindikata e Pavarur e Sektorit Privat Kosovës ka mbatur një takim me kryetar të disa shoqatave sindikale ku është biseduar për gjendjen e keqe në sektorin e punëtorëve të këtij sektori dhe në fakt është vendosur që të fillohet me protesta dhe greva duke kërkuar kushte më të mira të punës edhe çështjen e pagës. Po ne në vërtimësi me kemi protestuar dhe shpeshherë dhe kemi bërë greva, por kjo ka qenë një farforme në mënyrën më të lokalizuar, sepse kemi bërë për vendet saktume, ndoshta me një kompani eventualisht 2 ose 3, por në javën e kaluam kemi thirrur disa kryetarë të shoqatave sindikale për të cilat është biseduar dhe i kemi uzuar që të kthehen mbrapa në bazën e vet dhe të marrin mendimet dhe propozimet e punëtorëve të sektorit privat se si do të veprohet javën tjetër. Gjitha parametrat, gjitha informacionet na vinë që nesër në ora 2 do të merret vendim që në javën e ardhshme të fillojmë me protesta dhe me greva dhe kjo sidomos i kemi thirrur mjet informimi që të bëjnë pjesë në këtë takim. Dhe është shumë normale që kemi disa lëvizje dhe pozitive në të aspektin që punëtorët duke pa që me të vërtetë sektori privat është tepër i shantazhuar karshi sektorit publik, edhe këta punëtorë mendojnë dhe është shumë normal që edhe këta janë pjesë e punëtorëve të Kosovës dhe për këtë kategori qeveria e Kosovës së bashku me mekanizmat e vet që nga viti 2011 nuk e ka bërë lëvizjen as më të vogël të pagës minimale, ku dihet që paga minimale në Kosovë që nga viti 2011 është pagë me 170 dhe 130 euro, për cilën këtu mendoj që edhe vetë shteti ka bërë një diskriminim sepse paga minimale nuk mund të jepet në kushte normale, por paga minimale mund të jepet vetëm tek ato kompani të cilat shkojnë në falimentim e sipër dhe atëherë kur vendi ndodh para një tragjedie natyrore. Do të thotë çështja e grevës edhe e këtyre protestave është ai opsioni i fundit apo alternativa, si veç mas bazuar në këto kërkesa të cilat i keni zhvilluar dhe këto takime dhe kjo në fakt tregon një mos seriozitet të institucioneve karshi kërkesave të punëtorëve. Po normal që ne jemi shumë të kujdesshëm sepse në momentin kur dëgjohemi nga gjumi nuk mendojmë vetëm në protesta dhe greva, por është shumë normal që është pjesë e dialogimit, pjesë e kërkesës tonë t'ia parashtrojmë partnerit tonë, gjithësisht punonësit, dhe është shumë e vërtetë që me disa kompani dhe me disa institucione ka kohë gjatë për cilët dialogojmë dhe përderisa një numër shumë të vogël kemi gjetë gjuhë të përbashkët dhe pagat e këtyre punëtorë vërtet kemi arritur që të bëjmë mbi 300 euro, por një pjesë bukur të madhe të institucioneve dhe të pronarët kompanive nuk kemi arrit një marrëveshje dhe po themi këtë vendim që jam shumë i bindur 100% që do të mirët që javën e ardhshme të fillohet me protesta dhe me greva, është një vendim i cili ka qenë shumë, do të jetë vendim i matshëm, vendim për cilën nuk ka ardhur një periudhë të gjata për cilët kemi jashtëzakonisht dokumente të mjaftueshme, të cilët u kemi parashtruar pronarët kompanive se nëse nuk realizojnë kërkesat tona simbolike, po thamë edhe ligjore, atëherë ne nuk na mbetet variant tjetër sepse me një pagë prej 170 euro, po pagë edhe 140 euro që sot marrin shumë punëtorë të sigurimeve fizike, nuk mund të jetojmë dhe do të thotë kemi ardhur në një pikë për cilën ose duhet të rritin pagat ose ne duhet të ndërpresim punën dhe të shkojmë në shtëpi tona sepse nuk e kemi llogarinë që të punojmë për një pagë 140 euro. Cila do të jetë ai
afati kohor, po mendoj i këtyre protestave, sa do të zgjasin, apo si është përcaktuar? Një orë, një ditë, apo varësisht prej realizimet kërkesë? Është shumë normal që në takimin e javës të kalume unë kam kërkuar nga kryetarët e shoqatave që të konsultohen me punëtorët e tyre, por megjithatë si mbazita gjasave do të fillohet javën tjetër nga e hënia, e martë dhe e mërkuria, 3 ditë rresht do të bëjmë protesta ose nuk do të kryejmë obligimet tona që kemi pranë këtyre kompanive për të rriur rresht dhe të ejtën do të urmi dhe do të qartësojmë çështjen se nëse do të kemi një lëvizje pozitive, nëse ka vend për dialogim ose ofron ndonjë ofertë diçka të bisedohet, por në të kundërtën jo, nëse nuk do të kemi atëherë të ejtën do të mirët vendim për hudhje ngrevë që nga java e ardhshme. Zotja Zeme, a funksionojnë në çdo kompani private dhe edhe sindikatat e pavarura, sepse e di që ka pas probleme në krijimin e tyre në disa kompani të caktuara, edhe të cilat praktikisht janë konsultime direkte me ju? Është shumë normale që ne nuk kemi në të gjitha kompanitë shoqatat sindikale, por ne gjithherë flasim dhe gjithherë marrim obligime dhe jemi të obliguar që proceset tona pozitive të shtyjmë vetëm në ato vende ku i kemi organet sindikale, sepse përndryshe ne nuk guxojmë të flasim, nuk guxojmë të marrim asnjë hap tek ato kompani për të cilat ne nuk kemi punëtor brenda përvend. Do të thotë për gjitha këto që flasim për aty ku kemi organizimin sindikal, e që në pjesën më të madhe të kompanive na veç kemi organizim sindikal. Është shumë normal që ne shpeshherë kemi menduar që në nivel vendi që të bëjmë protesta dhe greva, por shumë normale që do të thotë mund në momentin kur ne nuk jemi ndoshta prezant dikush prej aktivistëve sindikal në nivelin qendror mund të bëjë ndonjë gabim dhe pronarët e kompanive mezi presin që ne na shohin dikun që kemi bërë gabime ligjore dhe të sankcionohem në këtë mënyrë. Nuk guxojmë që e gjithë Kosovën ta fusim në një protestë ose një grevë, po mendoj që ndoshta me një hap shumë të kujdesshëm ndoshta nuk do të jetë kohë shumë e gjatë se do ta bëjmë edhe këtë. Se shihni përgjithësi zgjidhjen e këtyre problemeve të punëtorëve në sektorin privat dhe realisht edhe krijimin e kushteve më të mira për ta, për punën, për mirëqenien e tyre? Unë më së pari jam shumë i vetëdijshëm dhe gjithherë kemi tërheqë vërejtjen se për këtë ikje të punëtorëve, po themi edhe të rinisë të Kosovës, dikush u dash të jep llogari sepse me kohë kemi tërheqë vërejtjen se në Kosovë baballarët tonë kanë shpenzuar shumë për këta punëtorë të cilët tash në farë formë veç janë profesionistë dhe këta punëtorë superlativ po e themi po na i thithin vendet e perëndimore, Gjermania, Austria, shumë vende tjera, për cilat me të vërtet qëllimi kryesor i kësaj qeverisë të fundit, po qeveri tjera ka qenë që punëtorët e sektorit privat vetëm duhet punuar dhe asnjëherë nuk janë marrë me krijimin e kushteve më të mira, gjithherë falë për fat keq falë bashkëpunimit të mirë mes qeverisë dhe pronarët të kompanive, ku në vend që të rritën pagat e punëtorëve të sektorit privat, gjithsesi që në marrëveshjen mes të qeverisë, po themi edhe institucione që është mekanizëm kryesor i inspektoratit të punës, nga korrupsioni i madh dhe në farë forme me marrëveshje kemi ardhur në këtë gjendje çfarë jemi, ku të gjithë punëtorët e sektorit privat, po flas për pjesën ndërmuese të Kosovës, gjithë ata që bisedojnë me ta, si qëllim përfundimtar e kanë që derisa të krijojnë kushtet dhe të ikur nga Kosova, sepse ne nuk kemi krijuar bazë ligjore, ndoshta por nuk kemi krijuar bazë ekonomike sociale që këta punëtorët mendojnë se si të qëndrojnë në Kosovë, por vërtet shumë kompani tash jam shumë i bindur që po njihet të mungesa e punëtorëve profesionistë, për cilën pronarët e kompanive e them me plot përgjegjësi bashkërisht me institucionet shtetërore e kanë punën në këtë gjendje, gjithsesi me një qëllim të caktuar që atë përfitojnë në mënyrë individuale. Ne kemi shumë kompani për cilat kemi tërheqë vërejtjen në inspektoratin e punës dhe institucionet tjera dhe ministrit dhe kryeministrit që përshkelet e drejtat të punëtorëve të sektorit privat, por në farë forme kemi pa që asnjë lëvizje përkundër asaj që kanë dhënë fjalë dhe premtime, në fakt deri tash nuk kanë bërë kurrë dhe jemi në këtë gjendje çfarë jemi, për cilën unë mendoj që ky shtet ka humbur shumë, sidomos me hupjen e fuqisë punëtore e atyre profesionistë, të cilët vërtet Kosova do të jetë një handicap shumë të madh me trendin të cilën jemi duke shkuar. Mbasi ndo lidhë këtë çështjen e migrimit, pak a shumë e theksuat edhe ato mangësitë edhe ato pasojat që do të vinë për vetë vendin me ikjen e tyre, në fakt sa do dëmtohet edhe sektori privat, po edhe ai publik edhe vetë shteti kur ikon shembull kuadro nga mjekësia, ikon mjek
teknik, medicinal, ikun profesor, inxhinier, praktikisht jemi dëshmitar që dita ditës vetëm po shtohet edhe numri i kërkesave tyre drejt ambasadave për viza pune dhe për leje qëndrimi në vende ndryshme të Evropës. Në thash që vetë kemi kriju këtu kushte, me të vërtetë është gjendja shumë alarmante, shumë e rëndë, sepse ti tregojsh në institucionin, në inspektoratit punës ose në ministrisë punës të cilën mbi 50% punëtorë në sektorin privat nuk kanë fare kontrata pune dhe mos qanë kokën është një gjështje shumë e tmerrshme. Ne kemi argumentet mjaftueshme, nuk po i flasim edhe për media, po gjitha këto që ka i flasim janë të deponuara në për institucione përkatëse ku për shembull kemi kompani kur ka mbi 150 punëtorë dhe ai vetëm 10 ose 15 punëtori ka me kontrata pune dhe gjithë punëtorët punojnë pa orar, punojnë me orar të stërgjatur, punojnë pa pushime vjetore, pa pushime mjekësore, punojnë pa pagë dinjitoze, kemi punëtorë që punojnë edhe mbi 240 orë brenda jave. A me të vërtet është shumë trishtuese kur, për shembull, unë zakonisht kam një farë principe që të flasë me emën, me mbjemën, kur për shembull një punëtor i një kompanie të sigurimit fizik ku bën sigurimin e Oleksit në Kosovë, thot për 13 vite thot asnjëherë nuk e di çka është pushimi vjetor. Dhe për 13 vite thot unë kam pas kontrata pune vetëm për 13 ditë, përderisa personi i cili e udhëheq këtë kompani shpeshherë është në për debatet juaja dhe ai din tregoj jashtëzakonisht shumë mirë për ligjshmëri dhe është tepër në farforme e ndjen veten si kombëtar në gjitha ato versionet e veta që ka thënë, por vërtet është diçka tepër të shtyuse. Nëse shteti ti thuaj që shteti për 13 vite punëtori nuk ka shkuar në pushim vjetor asnjëherë, kjo është me të vërtetë të shtyueshme edhe njeriu nuk din çka afron më tepër se këto donat të cilat i kemi në terren. Kemi tash flasim edhe me emrin, domethënë kemi kompaninë Viva Fresh kur institucione gjithherë po them për kace merrni me mend për ta nënshkruar një kontratë punëtorit i imponohet, nëse don të nënshkruash kontratë për punë, atëherë në mënyrë automatike ti duhet më nënshkruaj që ti ke marrë pushim vjetor 1 muaj ditë dhe të lëshohet kontrata, por realisht ti duhet më shkuar në pushim vjetor vetëm 12 ditë. Me këto gjitha çështje po themi janë të njoftuara gjitha institucionet, por e thash me plot përgjegjësi që këto janë institucione të korruptuara që kanë keq përdorur, kanë keq trajtuar fuqinë punëtore, por faktikisht kanë përfituar në mënyrë individuale njerëzit, por në mënyrë të përgjithshme Kosova ka humbur shumë me këto veprime të cilat i ka bërë vetë shteti jon. Atëherë ku ka qenë roli dhe vetë funksioni i inspektoratit të punës? Kjo nuk kupton që s'ka pas vizita? Po, nuk e kanë ka pas vizita shumë normal që nesare kemi kërkuar që shkon të vizitohet kompania, ata e kanë bërë këto, po me të vërtetë. A duhet të jenë më aktive kam fjalën këto kontrolle? Ndoshta unë nuk po them që të jenë më aktiv duhet të jenë, po raportet zyrtare që i bojnë duhet me bërë shumë serioz dhe shumë në formë profesionale. A në kupton që kanë ndikime këto raporte? Absolutisht, unë kam një rast për shembull tash së fundi kur një punëtor e thën dorën, ne njoftojmë inspektoratin e punës, ai shkon e bën vizitën edhe është shumë normal që shkruan decidisht raportin zyrtar që pa fajin e punëtorit sepse në mungesë të kushteve të punës punëtori e ka thyer dorën dhe inspektori thotë e obligon pronarin e kompanisë që t'ia paguajë barnat të cilat ndoshta një shumë krejt mund të jetë 10 ose 20 euro në mënyrë simbolike, thotë që kompanisë ju është dhënë vrejtje, kurse punëtori obligohet që mbas një muaj ditë të kthehet në vendin e punës. Përderisa punëtori pavarësisht gjendjes ti pa marrë parasysh se kur në farforme shtrohet pyetja, a thuaj punëtor që është rrezuar e ka thyer dorën, a thu ka dhimbje apo ndoshta edhe nesër ose pas nesër pas një muaj ditë nuk mund të jetë i aftë për punë. Kemi raste konkret kur në kompaninë ETC për shembull punëtori bashkë me menaxherin është bë hyrja e ujit në një pjesë të kompanisë ETC në Prishtinë dhe përderisa punëtoria bashkë me menaxherin mundohen që ta ndërpresin ata ujë dhe të pastrojnë vendin, punëtori rrezohet dhe e thën dorën. Menaxheri i kompanisë normal që bën raport e përcjell punëtorin në gjendje kome deri tek në spital dhe aty për 3 orë punëtori është në gjendje kome. Normal që gjitha dokumentacione edhe mjeku e vërteton në bazë të fotografimit që është bë thyrja dhe
i propozon që të rej për një kohë bukur gjatë në pushim. Dhe tani ne kur shkojmë dhe bisedojmë me përfaqësues të kompanisë dhe i thonë për gjendjen e punëtorëve që duhet gjinë zgjidhje, thotë jo, thotë menaxheri i kompanisë ka gabu, thotë se gjendja nuk ka qenë asë fare përderisa ne kemi deklaratë të menaxherit të kompanisë dhe kemi deklaratën, kemi një farë formë rezultatet e mjekut, domthonë vim në këtë gjendje edhe thotë ne thotë do ta padisim punëtorin sepse ka bë shkelje ligjore sepse ka falsifikuar dokumentacionin. Me të vërtetë jemi në gjendje, po themi kështu, sikur të mos kishmi fare, ndoshta më mirë kishte më qenë se mos kishmi fare këto institucione të cilat mirën me implementimin ose me mbikëqyrjen e ligjit e marrëveshjeve kolektive. Në kupton kjo që absolutisht këtu s'ka siguri pune, s'ka kushte për ta, jemi dëshmitar pra kur ka ndodhur edhe shumë raste të vdekjeve në vendet e tyre të punës, veç mas edhe kohëve të fundit. Nuk është shumë normal që gjithë punojnë për pagë, po ikja e punëtorëve nuk do të thotë që ikën vetëm për shkak të pagës, sepse është tepër e ulë, por punëtorët në mungesë të kushteve të punës do të thotë edhe për hir të asaj, sepse ju dini edhe dëshmitar të asaj që falë Zotit si vjetë kemi një numër për deri tash më të vogël se sa shumë vite tjera, derisa në vitin e kaluar kemi pas 27 raste të vdekjeve, po flas për vitin 2018, në vitin 2019 dharë Zoti u ndalte me këta edhe pse ne gjithherë themi që edhe nëse një punëtor na humb jetën është një çështje shumë e rëndë për punëtorinë kosovare, për gjithë Kosovën, por megjithatë këtë vit kemi 16 raste të vdekje që nën kupton që nëse vazhdojt me këtë trend si vjetë kemi një numër pak sa më të vogël, unë mendoj që ky numër pak më i vogël i rastet të vdekjeve vjen nga ajo sepse edhe vetë punëtorët do të thotë tani për tani më tepër janë të gatshëm që ta lënë fare punën dhe mos rrezikojnë për jetën e tyre, se sa sikur në të kaluarën do të thotë që është patjetër të punohet pa marrë parasysh ka rrezikuar jetën e tyre. Është shumë normal që ne si sindikat do të thotë jemi marrë gjithherë me këto raste, kemi ndihmuar aty ku kemi pas mundësinë edhe në mënyrë ligjore, edhe në mënyrë në çfarëdo forme, por megjithatë është tepër trishtuese kur ne kemi thonë kemi kërkuar që qeveria e Kosovës të krijojë një fond të veçantë për rastet e vdekjes të punëtorëve në vendet e punës, sepse ata kanë vdekur duke krijuar një farë formë një bazë materiale ose duke munduar që të sigurojë familjet të tyre një siguri sociale dhe të kemi spakut një fond që në mënyrë të dinjitetshme burrimin e tij ta kryejmë dhe të jetë një vazhdimsi shumë të vogël, një mbështetje sociale, por përderisa qeveria e Kosovës, edhe kjo edhe më parshme kanë pasur parë që për njerëz të cilët kanë qenë pushtetar, kanë dhënë jetë edhe për 10-15.000 euro, kur dikush ka humbur jetën edhe jo në vend të punës, kurse për punëtorët të cilët pa dëshirën e tyre shumë normale, se domethënë pas gjendjen e tyre kanë humbur jetën dhe nuk kemi qenë gjendje që spakut ta nxomë një 500 euro, nuk kemi pas mundësi të ndihmojmë këtyre familjeve. Dhe kjo është ajo të cilën shteti jon ka bën ndarje diskriminuese, po them ndaj punëtorëve të sektorit publik dhe atyre privat, por mund të themi edhe ndaj atyre të cilët janë të varfër dhe të pasur. Këto zakonisht këto vdekje kanë ndodhur në mesatin ndërtimtari. Për herë të parë në këtë vit do të thotë numri i të vdekurve në ndërtimtari është 11.1%. Do të thotë është për herë të parë këtë vit, sepse pjesa dërmuese kanë humbur jetën nga rryma, nga po themi në raste shumë tjera, por për herë të parë në ndërtimtari kemi numrin më të vogël 11.1% të këtyre rasteve që nën kupton domethënë mund të jenë 2 punëtorë nga të vdekur në vend të punës. Kemi parë shumë zëtëzimi dhe probleme që kanë jenë ballavaçuar dhe inspektorët, sidomos këto rastet kur kanë ndodhur raste vdekjeve dhe që praktikisht kanë shkuar që të inspektojnë vendin ku ka vdekaj punëtor. Por kemi pasur edhe raste kur në fakt inspektorët për herë të dytë i kanë bë vdekjen aty në punëtorët sepse nuk e kanë trajtuar ashtu si duhet dhe çka duhet. Merrni me mend që unë kam thënë në momentin kur një kompani nuk e ka lejuar kryeinspektorin e punës të hyjë dhe ta vizitojë rast vendin e ngjarjes kur një punëtor e ka humbur jetën, atëherë unë mendoj që me atë moment kur kryeinspektori nuk është lejuar të hyjë ta shohë vendin ku ka vdekur ai punëtor, unë mendoj që shteti jon definitivisht ka ra dhe nuk i mashtet, domethënë kryeinspektori është organi përgjegjës për të cilin duhet në çdo kohë, në çdo moment të jetë prezant në këtë ngjarje dhe pronarët e kompanive kanë atë guxim, tash shtrohet pyetja nga e morën atë guxim, domethënë mos let kryeinspektori i punës të vizitojë vendin ku ka humbur jetën punëtori. Kjo është me të vërtetë një diçka që nuk e di edhe pse mund të ekzistojë ky kryeinspektorat.
Po shoh që ka të interesuar edhe në llogarinë zyrtare në Facebook të Radio Televizionit të Kosovës, po parashtron do disa pyetje shohim ndërkohë do t'i paraqesim kushtet edhe tek çështja po mendoj sa shpunu edhe tek sigurimet shëndetësore. Në disa kompani sa kam marrë informacion ka qenë interesim individual i kolegëve tyre të cilët kanë aplikuar edhe individualisht kanë bërë sigurimet shëndetësore. Kemi disa kompani që mund të themi që mund të njejmë në gishta në Kosovë, cilat kompanit po bojnë sigurimet shëndetësore punëtorëve. Kemi një kompani që ja vlen të përmendet, është kompania Albi Mall, për cilët do të thotë çdo punëtor të siguruam dhe në çdo kohë, çdo moment nëse dikujt mund t'i ndodhë ajo, edhe kanë mbështetje ligjore, po shumë normal që kjo kompani ka pas kur punëtori ka humbë jetën në vendin e tyre të punës dhe kompania ka marrë për obligim që ati punëtorit t'i sigurojë një banesë, t'i sigurojë një pagë mbështese derisa fëmijët t'i rriten dhe në moment kur ata fëmijë të rriten, gjithëherë me prezencën e sindikatës ka premtuar që shpresoj që me që premtimet i ka marrë deri tash, që s'pakut një fëmijë eventualisht dy do t'i punësojë në kompaninë e tij. Kemi, po themi kështu, kompani shumë numër të vogël që bojnë sigurimin shëndetësor, përderisa ne mund të flasim për sigurimet shëndetësore që qeveria e Kosovës ndoshta me vite të tëra është duke trumbetuar se do të bëhet sigurimi shëndetësor, por megjithatë ne si sindikat me këtë ligj të cilën mendojnë që ta aprovojnë dhe ta fusin në fuqi, ne jemi kundër asaj sepse në mes tjerash në këtë ligj thuhet nëse punëtori i kompanisë private bashkë me pronarën e kompanisë për 3 muaj ditë nuk i paguhen obligimet që i ka ndaj këtij fondi, në mënyrë automatike edhe nëse punëtori rregullisht ka paguar më shumë se 10 vite, nëse 3 muaj nuk i paguhen këto obligime, e humb të drejtën ose të gjitha obligimet që i ka kryer humbin dhe ndiset nga zero. Andaj kur dihet se çfarë pronarë të kompanive kemi të pandërgjeshëm, ne pak kompani mujë me gjetë në Kosovë që edhe pagat e tyre në vazhdimsi u jepin me kohë dhe kemi thonë që me këtë trend, me këtë ligj mbi sigurimet shëndetësore, ne si sindikat nuk jap pëlqimin dhe do t'i ftojmë punëtorët që mos bëjnë pagesën e tyre në këtë fond. Pse po neglizhohet kjo çështje e sigurimit shëndetësor? Sepse di që e keni përcjell vazhdimisht edhe këtë çështje. Nuk e di, do të thotë, ndoshta mund të themi, por nuk mund të argumentoj se ndoshta e ka një parapavi politike, sepse ky ligj në përforme është në dispozicion i cili thuhet se është gati ndoshta prej vitit 2013-14, por që tash çdo qeveri e cila kërkon votat e tyre për të ardhur në pushtet, gjithherë ka si prioritet këtë, por megjithatë po shihet që gjithçka është zero. Po shoh një pyetje të një shikuesi thotë për punëtorët në sektorin privat duhet të di 10 profesione dhe pushimi vjetor është 10 ditë ndërsa në kontratë shkruan një muaj edhe të shfrytëzon për shumë punë të firmës dhe të shtëpisë nëse kanë nevojë jashtë firmës. Unë e përmenda një rast që do të thotë kompania Viva Fresh është ajo e cila mirë që edhe vetë punëtori domethënë deklarohet që nuk është ajo vetëm se unë po e tham, po është shumë e vërtetë që kemi shumë punëtorë që tash së fundin një kompani është larguar nga puna, nga vendi i tyre të punës sepse punëtorin që ka të angazhuar të punojë këtu në një kompani brenda Kosovës, disa herë ka qenë në Maqedoni, pa u hiq shpenzimet e rrugës dhe shpenzimet tjera dhe punëtori është lodhur ka thonë nuk mund të shkoj në jashtë shtetit punoj për një pagë 320 euro. Është realisht jetë më ditja në këtë rast. Po, është shumë normal edhe punëtori është larguar nga puna dhe ne normal që kemi përgatitur lëndën dhe kemi dorëzuar në inspektoratin e punës, por megjithatë mund të themi diçka. Nëse flasim për një kryeinspektor i cili tash ushtrues detyrë i kryeinspektorit, mund të themi se kemi një lëvizje pozitive. Nuk është ai kryeinspektori i cili ka qenë i mëhershëm, po themi në atë aspekt sepse ka qenë tepër ignorant ndaj kërkesave punëtore, tepër ignorant ndaj kërkesave të sindikatës, përderisa të ky kryeinspektor shoh një bashkëpunim dhe shoh një vullnet që të qohen senet përpara, por shpeshherë në mendjen time them që kryeinspektori është në rrugë, kryeinspektori është i ri, por inspektorët kanë betë ata të vjetrit. Sa kanë qenë bashkëpunues me inspektoratin këto raste dhe këto ankesa të cilat i keni paraqitur tek ta deri më tash, sidomos në këto raste konkrete të cilat i potencuat? A është bën ndonjë zgjidhje për ta kthyer ata punëtorë prapë në vendet e tyre të punës apo? Ne mas pari nuk guxojmë të ndërhyjmë në raportet që i bojnë ata. Ata janë të lirë shumë në moment kur ne marrim raportin,
por në pjesën dërmuese të raportet të tyre janë në kundërshtim. Na kemi pas raste kur inspektori e falsifikon kontratën e punës të punëtorit. Punëtori tek ne ka ardhur dhe ka thënë që unë kam kontratë pune prej datës 1 janar deri me 31 dhjetor të nxam të vitit 2018, kontratën origjinale, por pronari i kompanisë për dëshirën e vetë ja ka ndërprer kontratën mas 16 dite. Dhe kur kemi bëna kërkesë që ta verifikoj gjendjen, domethënë inspektori i punës thotë që jo, ky nuk pas ka pas kontratë pune deri në 31 dhjetor 2018, por pas ka pas kontratë vetëm për 6 muajin e parë. Për të ikur sanksionet ndaj pronarit të kompanisë. Është shumë normal që ne kemi bë kallëzim penal. Po kjo është vepër penale. Po kemi bë kallëzim penal, por paraprakisht, para se me bë kallëzimin penal, unë inspektorit i kam thonë, të lutem inspektor, ja kontrata origjinale e punëtorit. Nëse ti nuk e shtin në materialin e raportimit zyrtar që ky ka kontratë origjinale, mu më duhet ta bëj padin, edhe në fakt kemi bë padin, dhe por shumë normal që fatkeqësisht gjitha organet në Kosovë janë këto që po i shohim ne. Dhe ne shfrytëzojmë rastin që edhe pse paraprakisht para se të vi ndoshta po themi, kemi biseduar edhe me partitë politike, kemi biseduar edhe me vetëvendosjen, edhe me LDK-n, edhe me PDK-n, me gjithë kemi bisedu, dhe na është premtuar, sidomos nga lëvizja vetëvendosje, që nëse do të vinë në pushtet, ta kemi një gjykatë të punës për cilën ne nuk kemi nevojë të presim me vite tëra për një kontest në mes të pronarit, kompanisë dhe punëtorit, por procedura të jetë shumë e shkurtë dhe në farforme nuk kemi kohë të presim në 3-4 vjet për fitimin e drejtësisë nga një gjykatë. Por edhe një pyetje tjetër thotë kompanitë nuk vizitohen sa duhet nga sindikata. Kompanitë vizitohen, ne jashtëzakonisht shumë mirë, sepse ne themi që nuk ka pyetje të pakëndshme edhe vrejtje për sindikatën, por megjithatë sindikata ka vetëm një obligim. Ne guxojmë edhe jemi aty vetëm aty ku kemi anëtarë të sindikatës. Ku nuk kemi anëtarë të sindikatës, ne hyjmë që të bëjmë anëtarë të sindikatës, por derisa mos ta kemi organizimin sindikal, ose derisa nuk kemi individ punëtor në mënyrë të msheft nga pronari i kompanisë, që nuk kam deklaratë të mbuluar unë që ajo është anëtar imi, ne nuk guxojmë me në mënyrë ligjore me bë një farë forme presione tek pronari i kompanisë. Është rregull statutare për cilën ne nuk guxojmë dhe nuk e bëjmë. Zoti Azemi, krahasuar me vitet e kaluara, a kam mendoj një interesim më të madh tek punëtorët në sektorin privat që të paraqesin, ta kenë atë guximin që të paraqesin ato ankesat për kushtet e punës, për pagat, për kontratat, për orarin, për pushimet? Ne mos themi se në kohën e fundit kemi një lloj invazioni për të bërë anëtarë sindikatës në sektorin privat. Sepse unë flas vetëm për aty ku kemi organizimin e sindikal. Është shumë e vërtetë që nuk ka kompani ose nuk ka punëtor individualisht për cilën ka pas nevojë për sindikat, e sindikata nuk i ka dalë në krye. Tek ne po flasim që tani punëtorët flasin haptazi jo nga diçka që ne jemi bë shumë më të fortë, edhe pse jemi shumë më të fortë, por nga ajo që e themi shumë sinqerisht, punëtorët po vinë në momentin kur nuk kanë gatja majnë. Domethënë, gjendja e tyre është aq e rëndë saqë ka mbetë edhe rruga që të vijë deri tek sindikata që ta thotë fjalën e vet ose ta shtyjë procesin përpara. Kthehemi sërish tek pagat, një tjetër shikues thotë, a ka shpresë që të rritet paga sepse 185 euro marr tash e 5 vjet. Kjo merr 185 euro, por ne kemi punëtor të sigurimit i cili bën 240 orë pune brenda muajit, që do të thotë është 2 fishi i orëve të punës, dhe merr 148 euro. Është që ne si sindikat në mënyrë ligjore, s'pakut para 2 vitesh, ja kemi imponuar qeverisë të Kosovës, e kemi shti edhe kanë vendosur para 2 vitesh që paga minimale të jetë 250 euro. Gjithherë po themi pagë minimale ku nuk guxon me dhënë kushte normale. Por megjithatë merrni me mend përderisa ish kryeministri dhe ministra të tjerë pagat e tyre i rriten për 300% dhe pagën e sektorit privat nuk e lkundën, sepse unë e tham këtë, nuk e rriten pagën sepse pronarët e kompanive ndoshta nuk kanë mujt me dhënë qeveritarëve aq sa kanë lyp nëse rritet paga minimale e punëtorëve të sektorit privat.
kemi një shpresë për cilën gjithherë po jetojna me shpresë, për cilën unë shumë qeveri kalova dhe gjithherë me premtime. Kemi një shpresë të vogël që ndoshta me formimin e qeverisë tre, kemi premtime që spakut si prioritet e kanë rritjen e pagës, por megjithatë, tash e tutje, duhet kemi të qartë. Punëtorët e sektorit privat sigurisht s'kan me prit as qeverinë, po s'kan me prit as sindikatën, sepse ai ka me qit kushte në bazë të mungesës të fuqisë punëtore, nëse do të mbaguash kaq më ke, nëse jo, ditën e mirë dhe mirupafshim. Domthonë janë vëdisu punëtorët dhe tani tutje nuk doin të punojnë me shpresë se çfarë do të ndodhë nesër. Aty na intereson sot çka ndodh, për nesër le të merr diçka tjetër me këtë çështje. Ka ndryshuar rrethonat krahasu me vitet e kaluara. Fakta jeni si sindikat ju për ngritje të pagës minimale dhe e dëmton sektorin privat ngritja e pagës minimale? Përkundrazi, sidomos po themi edhe shtetin edhe pronarët e kompanisë nga rritja e pagës minimale fitojnë që të gjithë. Fiton shteti sepse në atë aspekt, nëse paga e punëtorit është 350 euro, ai duhet të ndaj kontribute dhe për pagën që është në një lartësi shumë të madhe. Ti jemi shumë sinqert përderisa ti punëtorin e paguën me 180 euro si sa ky kolegu ose 140 euro, do të me ditë se çfarë pune edhe mund të kryejë ai, do të thotë, cili është ai punëtor që ta bën punën me vullnet kur merr pagë 140 euro. Andaj mendoj që rritja e pagës është një rritje për gjithë, është një zhvillim ekonomik për gjithë, është një mirëqenie sociale për gjithë, sepse në këtë formë qyshimi duke shkuar, do të thotë po dëmtohen punëtorët, është shumë normal që po dëmtohet ekonomia e Kosovës, po përfitojnë pronarët e kompanive në mënyrë individuale, përderisa punëtorët e sektorit privat, po flas pjesën ndërmuese sepse mbi 60.000 punëtorë në sektorin privat nga RTK-ja kemi pagë që marrin 170 euro, atëherë do të thotë kryesisht pronarët e kompanive vetëm sa po vinë duke rrit kapitalin e tyre kryesisht në një farë formë në dijesën e punëtorëve të sektorit privat. Më dha edhe një rast tjetër për një pyetje, ka pas raste kur kanë tregu meq njerëz cilët i përcjellin emisionet tona që thonë se shembull paga është 600 euro, kushtimisht po e them, kurse është deklarues nga kompania që merr 400 euro. Në bazë të dhënave që ne kemi që deshta të lidhëm këtu tenton të përfitoj kompania në këto raste. Ne kemi punuar, edhe këtë që ju e thëni, ne kryetarit të shtetit, ish kryeparlamentarit dhe ish kryeministrit i kemi qitë dokument zyrtar që brenda vitit nga këto që ju i thatë Kosova humbi mbi 50 milion euro. Është shumë e vërtet që një punëtor në një kompani që bën përpunimin e brumit, ai merr 1.200 euro pagë dhe deklaron 170 euro pagë. Do të thotë është edhe emri i kompanisë pra në institucionet tona. Por megjithatë, shumë normal rast përveç që dëmtohet pra punëtori, punëtorin kanë prunë qatë gjendje për cilën do të thotë ose duhet punosh ose një farë forme dalësh ti shtrish dorën dikujt në moment kur ti ja imponon që ti duhet me nënshku kontratë që ke shkuar në pushim një muaj për të vazhduar kontratën e punës, do të thotë është një diçka që mendoj që është tepër diskriminuese dhe nuk e di. Unë shpeshherë them si këta njerëz nuk frigohen edhe nga Zoti, sepse nga shteti nuk frigohen sepse kanë bashkëpunim. Në moment kur shkojmë dhe në takimet e para që i bëjmë me pronarët e kompanive di mirë se sa janë lidhshmëria në mes të pronarët të kompanisë dhe inspektoratit. Nuk ka dilemë, ndoshta sonte nuk duhet të them, po një tafrëm shumë të ngatë. Valon ne merrim moment tash do të thotë kur një inspektor në këtë rast nuk po them i punës, për një vepër penale, një farë forme që bën shkelje ligjore në pronari kompanisë me një boks cigare e kthen mbrapa dhe dëmin që ja shkakton për shembull komunës Prishtinës është dëm me miliona euro. Domethënë kemi ardhur në çat gjendje që unë jam i gatshëm ta nxom me 1 milion ose 2 milion euro ti bëj dëm Kosovës për një përfitim timin në 23 euro. Domethënë kjo është me të vërtetë është tmerr. Inspektor të bie në këtë nivel është tmerr. Ndryshe nga sektori privat për punëtorët në sektorin publik vazhdimsi ka pasur rritje të pagave. Gjithherë janë rritje politike për cilën ne gjithherë gëzohemi rritje të pagave në sektorin publik, domethënë mos të keq kuptohemi sepse mendojmë që çdo cent
edhe në këtë sektor, por megjithatë gjithkohë në botë pagat e punëtorëve të sektorit privat janë më të avancuara dhe tregu i punësimit është treg më i jashtë në sektorin privat se sa në sektorin publik, përderisa tek ne është e kundërta, do të thotë gjitha këto rritje që janë bërë në farformë me prapavi po themi politike, për cilën themi gjithëherë i gëzohemi kësaj rritje, por megjithatë domethënë kanë gjithëherë rrit në moment para zgjedhjeve me qëllim që të përfitojnë vota ata që kanë qenë në pushtet. Po edhe ajo ngritje s'ka qenë atë sa është premtuar dhe më tepër është bërë për fushat. Shumë normal që është bërë për fushat dhe jemi këtu derisa jemi, megjithatë do të ju thotë që paga mesatare në Kosovë në sektorin publik është 500 euro, domthonë tash për tash unë mendoj që në muajin dhjetor paga në sektorin publik ka me kaluar shifrën mbi 650 euro, përderisa në sektorin publik domthonë paga mesatare sado që këto sondazhe që japin nga disa institucione të cilat nuk janë kredibile dhe nuk janë të sakta, dhe unë mendoj që paga mesatare në sektorin privat nuk e ka lënë shifrën 300 euro. Kjo në sektorin publik, a mendoni që patjetër do të realizohet tash prej muajit? Kam një bindje që po, sepse do të thotë qëllimi aty ne e tham pak më herët ka qenë qëllim politik, edhe pse vërtet edhe me këtë rritje është bërë një diskriminim i kategorive të saktuara, por megjithatë për këtë t'ja lëm kohës dhe t'ja lëm njerëzit të cilët janë kompetent për këtë çështje. A ka ende po shet është pyetja tjetër, thot kur do t'i kemi 2 ditë pushim fundjavë? Ka ende kompani private të cilat përderisa punëtorët bëjnë pyetje, unë i them se shikus nuk e di tash në cilat kompani janë, po këta shikusë po ne dim shumë. I them kolegut që me këtë trend mbikëqyrjes të ligjit dhe marrëveshjes kolektive ka me vazhdu tutje. Kemi punëtorët të cilat kur pyes për pushimet gjatë vikendit, thotë se unë punoj ka 12 orë brenda ditës dhe më do të me punu të shtunën dikon 18 orë për me zavencu ditën e diele një farforme për ta marrë pushim. Domethënë nuk ka vikend fare, ditë pushimi për vikend nuk ka. Ai do të me punu të shtunën 2 orare për të qenë lirë në vikendin e diele. Pjesën dërmuese është shumë normal që pjesa dërmuese, po themi mbi 80%, nuk kanë, sidomos e shtunja konsiderohet si ditë punë normale, por edhe dielja kemi shumë dyqane, shumë mini marketet cilët normal që ata punojnë edhe të shtunëve dhe diellëve dhe e kemi këtë realitet. Sa po respekton tek sektori privat edhe pushimet për festat zyrtare, a kompenzohen këto apo? Në një masë shumë të vogël, jashtëzakonisht shumë të vogël, sepse në moment kur thamë nuk respektohet ato elementare, dhe pse edhe kjo është çështje elementare, por megjithatë po themi është një tmerr, njerëzit mund të thonë po ja ky ka dalë para ekranit dhe po flet gjithçka që po flet. Unë po flas në bazë të argumenteve të cilat i shoh në terren, për cilën unë pjesë ndërmuese jam në terren. Tek punëtorët e sektorit privat, sidomos e shtunja nuk konsiderohet si ditë vikendi, konsiderohet si ditë pune, për cilën asnjëherë nuk marrin kompenzim për këtë ditë. Unë jam shumë i bindur që me një inspektim të mirë kjo çështje kishte më ndryshuar brenda 2 muaj dite. Por megjithatë do të thotë ti unë ty edhe kjo është kështu. Si është gjendja në gastronomi, zoti Azemi? Në gastronomi mendojnë këto lokale, të hoteliere, baret e ndryshme të cilat funksionojnë për qytetet të cilat praktikisht kanë shumë punëtorë të cilët punojnë që janë edhe të kualifikuar, por janë detyruar që të shërbejnë. Po, në shumë vende, me në moment kemi kamariera që janë magjistrat profileve të caktuara. Është çështje shumë e rëndë kur këta shpeshherë punojnë edhe në kundërshtim me një farformë me shëndetin që ja lejon shëndeti, që ne kemi shumë raste të cilat veç i përcjellmi. Kemi pas disa raste në qendrën studentore ku për shkak të dezinfektimit që punëtorët do të me i bënë në vend të tyre të punës, domethënë një pjesë bukur e madhe e punëtorët do të shkojnë në spital, sepse me ato detergjente të cilat punojnë punëtorët
e që si mas dita gjasa nuk i kemi ende një vlerësim definitiv, por ne në bashkëpunim me disa kolegë kemi quajtur disa mostra për cilat punohen dhe pastrohen objektet ndryshme edhe qeveritare, edhe institucionale të tjera që jemi shumë bindur që të delë që është e ndalueshme me këto detergjente të punohet dhe të pastrohen objektet tona, cilat janë të damshme për shëndetin e punëtorëve. Andaj edhe këtu duhet i kushtohet rëndësi e madhe, por me fatkeqësisht, domethënë, më vjen keq që gjithçka që ka thënë sot kryesisht folëm për gjëra të cilat janë keq. Është shumë normal që ndoshta kemi ndonjë kompani që nuk ja blen të themi këtë çka e them, por nuk çon pesh nëse në një kompani i ki 2 ose 3 kompani në nivel dhe gjithë të tjerat janë jashtë. Ka edhe tilla që japin edhe pagën e 13, ha? Kemi një kompani e cila është kompani e Dragashit, kur me të vërtet unë kam kontakte të shpeshta me punëtorë të tyre, po ky është ajo për cilën tham që nëse rritet paga, nëse rritet e vullneti punëtorëve dhe ata punëtorë për atë pronar të kompanisë janë të gatshëm të punojnë 24 orë ndoshta edhe pa pagesë, sepse e njohin dhe e dinë kush është ai i cili pronari i kompanisë. Është shumë normal që ai në rend parë punon për përfitimet e veta, por megjithatë atë fitim e ndan bashkërisht me punëtorët është kënaqësia më e madhe kur në fund vitit ta marrësh edhe pagën e 13, edhe nëse ajo mund të jetë edhe ta nxom shembull nëse 100 euro është, mjafton që pronari i kompanisë ndihen në shpirtin e vet se këta punëtorë janë pjesë përbërëse e kapitalit ose e madhështisë të asaj pasunie që i ka ky pronar dhe është por fatkeqësisht është një numër tepër i vogël. Po shoh edhe një pyetje për një shikues që thotë sa orë punojnë punëtorët në administratën shtetërore, duke vënë krahasim mendoj me sektorin privat sigurisht. Po brenda jave punojnë 4 orë, për cilën punëtorët e sektorit privat faktikisht domethënë është minimumi që punojnë 6 orë. Është një diskriminim edhe çfarë pune bën punëtori në sektorin publik dhe çfarë pune bën punëtori në sektorin privat. Ne themi shumë normal që pjesën ndërmuese të buxhetit të Kosovës mbushin edhe punëtorët e sektorit privat, përderisa fatkeqësisht duhet ta them këtë, ne punëtorët e sektorit privat po duhet të punojmë për punëtorët e sektorit publik, të cilët vërtet një punëtor i sektorit privat ndoshta punon 3 herë ose 4 herë me punë shumë të rrezikshme se tatina e sektorit publik, por megjithatë çështja politike ka bë këtë zgjidhje dhe do të vazhdoj aty deri ku mund të shkoj. Dhe përfundsi, si është një tejkalimin e kësaj situate dhe përmirësimin e këtyre kushtave, apo ka shpresë nga qeveria ardhshme të ketë dyshim kësaj situate? Ekzistojnë 2 rrugë për cilat unë po themi. Është shumë e vërtetë që kam një shpresë që do të ndryshojë diçka. Por edhe ana tjetër, përderisa unë kam pas shpresë në disa qeveri të kaluara, shumë po hezitoj që ndoshta edhe kjo do të shkojë me trendin e mëparshëm. Por megjithatë e tham me plot përgjegjësi, nëse institucionet shtetërore punojnë ashtu si duhet punuan bazë të rregullave ligjore dhe të kryejnë obligimet e veta, brenda 12 ditë domthonë ndoshta kemi pas një numër shumë të vogël të cilët mendojnë se si dalin jashtë, sepse e thash përfitimin e djersën e punëtorëve të mos shkojë në përgjepat e udhëheqësve shtetëror, por të ndahet në mënyrë të ndahet ashtu si e meriton, të ndahet në mënyrë ligjore dhe marrëveshjes kolektive. Çka të vjen ty një ligj kur është ligji përkryet, çka të vjen një marrëveshje kolektive kur 90% asaj marrëveshje kolektive që janë nënshkruar, domthonë punëdhënësit, punëmarrësit dhe qeveria, kur fare nuk implementohet. Edhe kur në fakt po të ishte një diçka e panjashme për udhëheqësit shtetëror. Të gjithë dokumentacionin e kanë tavolinë, por sigurisht e kanë pa që rruga e tyre më e mirë është përfitojnë mënyrë individuale se sa të jenë të kënaqur punëtorët e sektorit privat. Zoti Azimi, faleminderit shumë për prezencën, për këtë diskutim, për këto informata dhe trajtimin e kësaj teme që është e më rëndësi për punëtorët e sektorit privat. Faleminderit. Atë shikues të nderuar, kaq personte për magazinën informative 55 minuta. Ju falenderojmë për vëmendje. Qëndroni me tutje me programet në vazhdim të televizionit publik të Kosovës. Mirëmbëjtje.